calo. Ja, ja, se se vetë shë, ja. Jeni treguar të shkatëm, se më thare e fili. Ka edhur atë se që mendon edhe hekurin edhe ju bëni punën, dhe ata dhe ma morën, dhe... S'kishte shakatje, dhe ma morën. Aty ja morën ka lakë. Ja, da. Takzoni rrugën. Si kalon, mirë, takzoni rrugën. Faleminderit. Faleminderit. Dadi. Se Allah ka efekt rruga në Ertilit, se ura ime s'pa ti efekt. Jo, në urto në mërë ato. Jo, jo. E kjo lagje e zhodën që lagje më të largët. Kishë distant... Edhe me lagje më të kishë edhe ujnë banorë. Kjo zhodë, kjo lagje. Kjo janë në vërtet të punëtorë se... Pjesën që ne bashkullojmë, pa për tërë, e shkëllimin të bëjmë të qakurin e lavo. Ta bëjmë shumë shpejt, bëjmë edhe profesor, jurist, inxinjer, të vinim punonin me kazë me lopatë, të qështja nuk është se... A banorë të inxinjer, profesor, me gazi? Inxinjer, nuk ka këta ishte unë këtu e marrë, ishte avokat. Ja po vjen tani, po është në Bramysh një. Arseni, e? Arseni, e? Arseni, e? E kishte me nësë qizë me ndërë i këtu, por nuk është qështje se ajë do kështë me redmi lekë, po ite qështje të dashuria i kishë për punën dhe për... Ma njerë më bëtë qefi që po funksionon ajo premtimi që ti ke bërë, më bëtë shumë qefi, se nuk e di këtu tek juve, në Selenicë zvajtëm që inauguram një rrugë të tillë dhe banorët ishin shumë të kënaqur për cilësinë, për investimin, për fondet. Vazhdojmë këtu me atë projektin është që ti sill Çimendon edhe Hekurin dhe këta vendosin punë. Po, jemi shumë të kënaqur. Si jeni? Si kaloni? Sepse ajo është, të thoni ju, edhe cilësia dhe atyra janë... I keni parë vetë vesin të duaj. Dheri më sotë, në punë e mirë, nuska... Puna që bëri bashkia, jemi jashtë zakonisht të kënaqur. Pasaj punën tonë e anashkalojnë. Me zina keni besuar në fillim, po tani do në besoni më shumë. Po, jo, se me zi u kemi besuar. Jo, se zi u kemi besuar. Nuk në besoni. Ja lini e tili këtë deputeti. Po tani, po bere e të tjera. Jo, nuk është të fësisht e dja. është më shumë e nga. Jo, e mënuat një qikë ju bu kjo, ndaj su kemi besuar në fillim. është mënuar. Po, jo, ke shumë të drejtë, po në politikë nuk është e kollajt. Unë e kam thënë dhe në vënd tjetër që zanati më i vështirë jetës time ka qenë kjo politika. Se nuk i ndrej do të gjërat si do vetë. E, ashtu është. Ka shumë interesa, futen shumë duar, e këton dhe të tjesh që ki manageri miri këtyre gjërave. Deri sa të bjesh në kryet të bashkisë, dhe sa të bjesh në kryet të bashkisë i njeri për punuar. Pa tjetër. Se ne jemi në qikë zone quditshme, ne duham edhe me mjekër dhe me mustache, e duham edhe të pira aki, kurse unë nuk zhjo dhe asë me mjekër, asë me mustache, zhjo dhe njeri për të punuar. Ka, dorin dojnë, dhe dorin një, për qa është kjo djalini, djalini për të punuar, për qa të punuar. Bajti premtimi pravo i kjo, i falenderojmë për atë pikë. Ka akoma për të bërë. A, është diskutuar? Shënjat e para në fshatin tuaj ka dhënë, si që ka dhënë dhe në Drashovice edhe në Selenicë. Edhe në Drashovice kemi pare. Po jemi vetë në fshatë në bërë investim. Juve. I vetë në fshatë e plasë ta jam. Nuk i në bërë investim. Nuk ka të bërë. Jo, ju keni bërë investime. Mostoj se keni bërë investime, për keni bërë investime të gabuara. Ja përkot. Se ju keni edhur lek pa e sa për ujësilësin e me sapliku dhe ujësilësi juaj nuk funksionon. Ja në edhur gati me qatë dhjumë një 350 milion për ujësilësin e me sapliku dhe ju s'ke një ujë. E, sepse nuk është bërë me transparenci që është bërë kjo rruga këtu, është bërë me fësheu. E ata me mustaqe që do njëve për pira aki. Ta shkurtoj, kam thënë dhe kryetari të bashkisë, me këtë investim dhe me këtë metodë ka nisur, por i kem besim. Po i kem shumë besim në politikë. Tash jam shpresa fare. Shumë shpresa te njerëzit. Po, tani kë. Tani Luani është bërë një rrugë atje. Po. Është bërë me komunën. 50 metra. Jo, e bëra vetëm po. Po edhe 30 metra lësh ja ka dalë. Ajo ka dalë. Do këtu do Luani na ta bëjmë. Dalë, nuk e tajon s'është. Po e tra. Sepse i thotë ai unë do të bëj betonin edhe zgarat, po ha, kupton, është një garkesë për kryetarin. Dhe kryetari e kishte më të kollaj tenderin. Po po. Tenderin do. Do vini dhe vërdall ata tenderin. Ish bërë. Jam shumë mirë një personalist i vullnet se bashk vajtëm kaq vite që jemi edhe
Në fillim edhe mbasi nuk më besuat që hyra në politikë që nuk e dija që ishte politika, hyra me dëshirën për të bërë mirë, edhe shqyr që gjeta dhe një djalë tjetër që edhe këtë do të punoj edhe të bëj mirë për njerëzit, edhe jam... Këtë është i knaqur sepse është punë e tia, nuk është puna ime, po edhe unë jam i knaqur që dita këtë radhë më doli ta më ma e që zgjodha. Edhe jam shumë i knaqur. Edhe uroj juve ta gëzoni edhe Nertilit i uroj suksese. Faleminderit. Edhe ne i uroj suksese. Edhe ti në kili isha la e merë energji nga këta njerëzit nga urimet e këtë. Djalini, e, thoi, mundësin e kërës. Nuk e t'janë shpirtërore gjitha. Ishim punëtor. Ishim punëtor vështëm, unë nuk e besoj i da bënin shpet. Ne erëm para vitit të këtu. Ai problemi që ne diskutojmë gjithmonë jo. Po edhe mllafin pastaj njëri shpengi fjalën se edhe këta bën të vinë edhe këta më thoshin hata bëjmë sa bëjmë se është ajo historia që mos na gënjen edhe ky kot me ato fjalë gjinatë. Besoni prap. Jo, e kishim atë frikë, e kishim. E kishim se historia e vendit. Ne kemi falë edhe në Rusë. Sa ka betoni aty ore. Të fillojmë punë thoshin me lopata. Qa do bëni ju, apo ta lëmë? Po, se... Jo, e s'besoni, dhe? Jo, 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 Edhe kam qenë se të gjitha cilindrat na uruan me shpirt atje sepse njerëzit e panë vetë çfarë betoni u vot, çfarë zgare u vendos dhe punën e bën vetë. Kurse kjo metodë që ka zgjedhë Nertili është ajo që i takon kësaj zone. Edhe kjo metodë ul 35% kostos, po shumë kryesore është që edhe sikur ai i firmës të jetë më i miri, më i ndershëm vetë si biznesmen. Prapë se prapë ka të cajnë, kurse këtyre u e gjithmonë shati nga vetja, ti di e nga vetja dhe gjithmonë do në të metodë do vej ujit më shumë nga këta. Po edhe cilësin këta e shikojnë, edhe qikë më trash, po edhe vetë shikojnë të shfarë zgare. Në skanë këmë ti qajnë më, skanë më të janë. Po edhe punë shikojnë vetë. Tani këta e kanë vetë.